Futbolisti më i vjetër dhe ai më i ri i klubit të futbollit Trepça nga Mitrovica, tash e disa vite stërvitën në këtë terren. Kjo është fush alternative në munges të fushave ndimse, por edhe fushës kryesore të stadiumit Ademi Ashari në Mitrovicë. I gjithë klubi ka në dispozicion këtë fush për stërvitje vetëm 2 orë në ditë. Jo, nuk na mjafton. Sidomos ekipet po nuk i mjafton, po do të më pas parasysh edhe gjenerata të tjera, domethënë juniorët edhe pjesa e tjetër e shkollës, e cila nuk zhvillon asnjëherë, domethënë stërvitje në fushë të madhe. Kjo është një mungesë shumë e madhe edhe e lojës edhe stërvitjes të gjitha, po sidoqoftë këto janë kushtet që do të më u përshtat. Bleron Fetau, 17 vjeç, është lojtari më i ri i klubit të futbollit Trepça. Ai thotë se stërvitjet janë të mundimshme, ku zhvillon në kohë të kufizuar dhe fushë të papërshtatshme. Kena kalu stërvitje këtu edhe verës, ku kanë qenë temperaturat goti deri në 40 dhe ka qenë do stërvitje shumë trona që me shumë vështërsi kena mujtë mi përballu, po me angazhim kena mujtë mi kalu shumë mirë. Shumë afer kësaj fushe, i dëmtuar ndodhet stadiumi Ademi Ashari, i cili deri në vitin 2013 u shfrytëzua nga klubi Trepça. Dikur plotëson të kriteret e Federatës Evropiane të Futbolit për zhvillimin e ndeshjeve ndërkombëtare. Në të, përfaqësuesja Kosovës, në mars të vitit 2014, luajti ndeshjen e parë ndërkombëtare kundër Haitit. Për urimi i tij u bë me shumë krenari nga kryeministri asaj kohe Hashim Thaçi dhe ministri kulturës Memli Krasniqi. Por ky stadium është i papërdorshëm nga viti 2019, me gjithë faktin se në 10 vjetët e fundit u investuan rreth 2.5 milion euro. Një renovim i ri nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit nisi më 12 shkurt. Por drejtuesi i klubit Trepça, Avni Haxhiu, e konsideron veprim të vonuar. Shumë vështërsi ka kriju për klubin edhe për qytetin përgjithësi. Po ndoshta edhe për vendin. Edhe për vendin sepse na po shohin tash gara ndërkombëtare, luajn tash në mars kemi kombëtarët ku kanë me zhvillu lojë. Punimet në stadiumin Ademi Ashari pritet të përfundojnë në fund të vitit 2025. I gjithë projekti parashihet të kushtoj 12.5 milion euro. Rreth 12 milion euro investime u bën viteve të fundit në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë. Përveç klubit të futbollit Prishtina, këtu luajti edhe përfaqësuesja Kosovës. Për shkak të mirëmbajtjes së dobët të fushës dhe ndeshjeve të shpeshta, fusha u dëmtua të imasi sa që në nëntor të vitit të kaluar e bardha në fanelat e lojtarve të Izraelit u mbulua nga balta. Pas kritikave të shumta, është premtuar rinovimi i fushës. Por zyrtarët e klubit të futbollit të Prishtinës thonë se nuk ka shenja të nisjes së riparimit. Deri tani ne jemi këtu në baza ditore, nuk është zhvillu asnjë punim, po nuk ka pas asnjë lëvizje. Në fakt është e çuditshme pse s'po zhvillojmë garat ne si klubi Prishtinës, me që ka qenë ideja të zvarritet ka zgjat këtë punë. Aktualisht në Kosovë nuk ka stadium të gatshëm për ndeshjen ndërkombëtare. Në shtator nisin garat në kuadër të Ligës së Kombeve e vlefshme për kualifikim për Kupën e Botës më 2026. Përfaqësuesja e Kosovës ende nuk e ka të sigurt se ku do t'i zhvillojnë ndeshjet. Por në Federatën e Futbollit të Kosovës shpresojnë se deri atëherë fusha e stadiumit Fadil Vokri në Prishtinë do të riparohet. Sigurisht do të jetë një fushë e nivelit ose teknologjisë të fundit që ndodh në për gjithë Evropën dhe unë mund të them lirisht që pavarësisht që shka më ndodhë e curia, fusha ka me qene gatshme deri në kohën kur një na duhet. Maksimum, një vitet gjysë dy, do të kemi dhe Ademi Ashari të gatshme për ndeshet dërkomtarë dhe atëherë do të marim frymë ma lehtë. Në gjendje shumë të keqe janë edhe stadiumet të tjera në qytetet e Kosovës. Shumë prej tyre nuk i plotësojnë as kriteret minimale. Por, pavarësisht infrastrukturës së dobët sportive, futbolisti i ri i klubit Trepça, Bleron Fetau, shpreson që një ditë të luaj në stadiumin Ademi Ashari. Pasi që kanë filluar punimet në Ademi Ashar, shpresoj që të luaj edhe në Ademi Ashar,
ku është një ndjenjë, një ëndër për mua të luaj në Ademja Shari. Por situata mund të përmirësohet në 5 vjetët e ardhshëm, pasi që Kosova do të jetë një koqire e lojrave mesdhetare në vitin 2030. Të paktën 5 qytete parashihet të kenë stadiumet e tyre për ndeshje ndërkombëtare.